trupa gjykuese vendosit konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit, zotit Xhezair Zaganjori, me detyrë gjyqtar, kryetar në Gjykatën e Lartë të Republikës së Shqipërisë. Një vit pasi u konfirmua nga shkalla e parë e vettingut, kreu i Gjykatës së Lartë Xhezair Zaganjori u shkarkua nga Kolegji i Apelimit. Shkarkimi i Zaganjorit erdhi pas ankimit të komisionerit publik i cili e cilësoi të paplotë hetimin e KPK-s për pasurinë e Zaganjorit. Trupi gjykues i kolegjit vendosi ndryshimin e vendimit numër 26 datë 24 i shtatit 2018 të komisionit të pavarur të kualifikimit, duke vendosur shkarkimin nga detyra të subjektit rivlerësimit zotit Xhezair Zaganjori, gjyqtar me detyrë kryetar i Gjykatës së Lartë. Vetë Zaganjori nuk ishte i pranishëm në seancën e vendimit të tij, ndërsa Raport TV ka mësuar se i ka ndjekur në zyrë nga mediat duke mësuar në këtë mënyrë edhe shkarkimin. Nga kjo e premte, Gjykata e Lartë mbetet me një antar dhe kompetencat e Zaganjorit i merr antari vetëm Ardian Dvorani, i cili një herë azi është dhe kreu i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Gjykata e Lartë sipas ligjit ka 19 antar, ndërsa aktualisht në detyrë ka mbetur vetëm Dvorani, i cili është konfirmuar edhe nga vettingu në të dyja shkallët. Pritet që KLGJ, e cila ka hapur garën për plotësimin e Gjykatës së Lartë me gjyqtarë nga radhët e juristëve, të përzihet deri javën e ardhshme 4 gjyqtarë mes 21 aplikantëve.